Semi flet për Bojken Lakon dhe të dashurën e tij të re. Semia Upaj ka folur edhe për ish partnerin e saj Bojken Laku. Lidhja dhe ndarja e tyre ka qenë shumë e komentuar, sidomos për marrëdhënien e tyre shoqërore dhe pas së ndarjes. Semi zbuloi se Bojken është në një lidhje të re dashurie me një vajzë bjonde mjaft simpatike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Do se kjo gjë është zbuluar së fundmi, sigurisht nuk mund të na tërhiqte vëmendjen komenti i Semit për ta. Ajo ka thënë: "Pa diskutim që uroj më të mira, Bojken është një njerëz fantastik dhe meriton më të mirën në jetë."